Pasuritë tona shpirtërore. Një grua ishte shumë kohë përpara në Amerikë, ishte ekonomiste, edhe një biznesmene. Edhe ai ishte shumë e pasur. Aq e pasur ishte sa kur vdiq, ajo la si pasurinë $100 milion. Llogaritë në vitin 1916, $100 milion. Por ishte aq shumë kurrnace, aq shumë e kurthyer, sa edhe atë ushqimin e vet e hante të ftohtë, nuk e ngrohte se thoshte do ta harxojmë që për ta ngrohur ose për ta bërë gati. Do hante ato gjërat. Edhe një tjetër ishte që djali i saj u smur nga kama, ju infektua, disi e kishte vrarë, dhe ajo e la derisa priti radhën që ta bënte atë vizitën, mjekimin, ndërhyrjen falas. Nuk ndërhyri më përpara sa ata ju detyruan që t'ja prisnin kamën djalit. Edhe pikërisht kur vdiq, la një pasuri shumë të madhe. E kemi menduar ndonjëherë, neve jemi shumë të bekuar në Zotin. Edhe shumë prej bekimeve tona shpirtërore që Zoti na ka dhënë ne i lëm pa përdorur. Ne nuk i fusim në funksion. Edhe shpesh herë harrojmë të kujt i përkasë. Shpesh herë gjendemi të vetmuar, gjendemi vetë. Shpesh herë ne nënvlerësojmë edhe veten tonë, se sa të pasur jemi, ose se ajo një nga brengat e tjera njerëzore është që neve si njerëz mendojmë nuk jam i denj. Një psikoterapist, ishte edhe psikolog edhe terapist, po trajtonte por ishte i krishterë. Edhe ky po trajtonte një grua, edhe u munduaj që në fillim që psikologët në fillim mundohen që të gjejnë rrënjët e problemit, se çfarë e shkakton problemin e personit, pse ka këtë lloj sjellje, pse ka këtë lloj reagimi. Edhe arriti deri aty sa, domethënë nga pyetjet, nga çfarë kjo gruaja po tregonte, arritën deri aty të zbulonin që kjo kur ishte nxënëse e vogël, nuk e di çfarë moshe, por mësuesja e saj e trajtonte shumë keq, edhe ishte shumë e ligë. Edhe e bëri ngritje në drast të zezë, edhe e detyroi që të shkruaj në drast të zezë që unë jam e pavlefshme, unë nuk blej asnjë gjë. Jo vetëm kaq, nuk mjaftoi me kaq, por ajo detyri i tha të gjithëve shokëve dhe shoqeve të klasës, domethënë gjithë klasës, edhe tha, ju të gjithë do ngriheni, tha, do shkruani diçka keqe për këtë, domethënë çfarë nuk ju pëlqen te kjo vajzë. Edhe ky psikoterapist e pyeti, po mirë, tha, si të bëri kjo që të ndihesh? Si të bëri të ndihesh? Unë ndjeha shumë keq, tha, ndjehesha shumë e turpruar, nuk guxoja dot as të ngrija kokën, as të shikoja, edhe nuk pash asnjë gjë se çfarë ishte shkruar në drast të zezë. Edhe ky psikoterapist i tha, po ti, tha, nuk e di, tha, se ishte dikush, tha, në fund të klasës, dhe ai kishte emrin Jezus. U ngrit, tha, edhe fshiu gjithçka që ishte në drast, çfarë kishte shkruar gjithë klasa, edhe shkruhet atje, tha, unë të dua shumë, unë të kam falur, për mua ti vlen shumë. Shpesh herë ne nuk e dim dhe lejojmë rrethanat tona që të na përkufizojnë kush jemi, çfarë bëjmë, kujt i përkasim. Shpesh herë neve përpiqemi që t'i kënaqim të tjerë, ose përpiqemi që të ofrojmë një pamje sa më të pëlqyeshme tek të tjerë.
Sepse për aq kohë sa neve themi në mendjen tonë se çfarë do të thonë të tjerët për ne, se është turp, ose për shkak se mos e bëj këtë, ose ja them edhe vetes tonë. Por ne po flasim për jetën e perëndishme, edhe jeta jone e perëndishme, shpesh herë neve mund të ndjehemi të tillë, si të paragjykuar, si të dalë jashtë mode, sikur nuk marrim vesh ose nuk marrim erë nga jeta. Por e vërteta është ndryshe. Po të lexojmë tek Efesianët së bashku, kapitulli i parë që neve lexuam, vargu 1, kapitulli 1, vargu 3. E i bekuar qofsh Perëndia dhe Ati i Zotit ton Jezu Krisht, që na bekoi me çdo bekim frymor në vendet qellore në Krishtin. Një përkthim tjetër e thot, na bëri shumë të pasur me bekimin. Dhe kurse neve kemi na bekoi me çdo bekim. Fjala çdo do të thonë që nuk ka ngelur në një gjë pa u përmendur. Fjala çdo do të thotë që me çdo bekim të mundshëm, me çdo pasuri të mundshme që neve na ofrohet, ose ne mund të mendojmë, Perëndia tashmë na e ka dhënë. Lexova një histori tjetër, interesante, histori me kafshët. Një mijë jetonte diku në një fermë të vogël, edhe mori vesh që i zoti i shtëpisë, i zoti i fermës bleu çark për të kapur mijë. Edhe ky miu i shqetësuar u ngrit, e pa këtë dhe vendosi që të shkojë që të fliste me pulën, edhe i tha pulës: "E ke marrë vesh çka ka bërë zoti i shtëpisë sot?" "Jo, ka bler një çark. Edhe ky është një problem shumë i madh për ne." Ky pula i qesh. Problemi i madh për ne, për ty tha, po mua është problemi jo. Dhe miu vendosi të shkojë tek delja dhe i tha delës të njëjtën gjë. "O shiko, zoti i shtëpisë ka bler një çark." Dhe delja qesh. Është problemi jo, po. Nuk është i im. Pastaj miu shkoi të fliste me lopën edhe i tha lopës të njëjtën gjë. "S'do problem se zoti i shtëpisë ka bler çark." "Çark? Çfarë lidhje ka çarku me mua?" tha lopa. Imagjino, çarku është i vogël. "Jo, ky është problem për ne," tha miu. Më vjen shumë keq tha lopa. Gjatë natës, se këta e vendosën çarkun që të kapte pre, gjatë natës u dëgjua një zhurmë e madhe që bëri çarku. Dhe zonja e shtëpisë u ngrit të shikonte se çfarë kishte kapur dhe pa që çarku kishte kapur një gjarpër. Ajo ofrua qafën sa e gjarpëri e bickoi, e kashoi. Edhe i zoti i shtëpisë pastaj u detyrua ta çonte në spital e filloi mjekimi e sa këto. Ajo nuk po shërohej. Edhe doktorët i rekomanduan që të hante ushqim sa më shtëpisë, sa më bio. Edhe i rekomanduan supë. Siç e dim supa në një shpule bëhet. I të vajtë zoti i shtëpisë kokën pulës e bëri supë. Ajo nuk po shërohej akoma. Shkoi tek delja. E njëjta gjë. Ajo nuk po shërohej, u smu shumë keq dhe ajo vdiq. U detyrua fermeri pastaj, mori lopën e shiti që të mbulonte shpenzimet e funeral. Besoj që e kuptojmë qëllimin e historisë. Shpeshherë ne mund të ndihemi si të pavlefshëm, shpeshherë mund të ndihemi se kjo punë nuk më përket mua. Kjo përgjegjësi nuk më përket mua. Është puna e tij, është puna e saj, nuk është puna ime. Ose përderisa nuk prek shtëpinë time, përderisa nuk prek familjen time, e lë me kaq. Por siç e dim, vargu 22 dhe 23, dhe vuri gjithçka nën këmbët e tij dhe përmi çdo gjë ja dha për krye e kishës. Kisha jemi ne, e cila është trupi i tij, plotësia e tij që mbush gjithçka në të gjitha. Është bekim që gjithsecili prej nesh është pjesë e kishës së Krishtit, kishës së Zotit. Sepse Zoti e ka bler atë me gjakun e tij.
Po çfarë bëjmë ne me këtë pjesë? Si sillemi ne me këtë? A bëhemi ne të papërgjegjshëm edhe themi kjo nuk është pjesa jonë, kjo nuk më përket mua, apo marrim përgjegjësi? Ashtu si ne kujdesemi për trupin ton fizik, neve tani ja kalojmë këshillat fëmijëve tanë ashtu siç prindrit tanë na i kanë thënë neve. Kujdes mos e ha këtë, mos e bëj këtë, se të bën danj. Jo, unë s'ndjej gjë. Kujdes se trupi do ta japi atë më vonë. Pra këto siç i mledh organizmi edhe dobësohet edhe pastaj ta jep një ditë. Nëse e teprojmë me gjërat, me ushqimet e me këto pijet konservante që kanë dalë edhe me ushqimet e konservuara që kanë dalë, neve na pëlqejnë aq shumë për momentin, janë të shijshme, po siç e dim. S'janë mira këto, po prap janë. S'janë mira, po prap i pini. Ashtu shpesh herë neve gjendemi me sjelljen tonë përpara Perëndisë edhe themi s'është e mirë kjo, po përsëri s'është e mirë kjo, po përsëri flas. Nuk është mirë të flasësh në këtë lloj mënyre, po përsëri flas. S'është e mirë kjo, po përsëri e dëgjoj. S'është i mirë ky film, nuk është shembull i mirë, po përsëri e shikoj. Edhe lista vazhdon e vazhdon. Nuk është i mirë ky rrethi shoqëror, e përsëri na shoqërohet, edhe ndikohemi nga ata. Herën e kaluar neve diskutuam tërmësimin, se si shoqëria ndikon tek ne. Ne shpesh herë kur neve thojmë që themi mësojmë të tjerët, i bie që neve po themi kur të tjerët na mësojnë neve themi kur çfarë përmendim mësimin ose të mësuarit, ne mendojmë gjithë që del përpara dhe po mëson. Por jo, gjithsecili ndikon në jetën e gjithsecilit prej nesh. Edhe nëse neve nuk jemi të kujdesshëm për këtë pjesë, neve do të ndikohemi në shoqëri, do të ndikohemi tek ajo tek me ata njerëz. Prandaj është e rëndësishme edhe kur neve na thërritet në vëmendje, hey kujdes, nuk duhet të themi që nuk është problemi im, sepse mund të bëhet problemi im. Zoti ashtu siç na kërkon llogari do të na kërkojë llogari për veten tonë, për sjelljen tonë, do të na kërkojë dhe llogari për ato bekimet, për dhuntit tona, se si i kemi përdorur ne për t'i ndarë ato me të tjerët, për të bekuar të tjerët, për të thirrur të tjerët tek Perëndia. Desha t'ju kujtoj që neve jemi shumë të pasur në Zotin, jemi shumë të bekuar në Zotin. Por ne duhet të hapim syt që ashtu siç jemi të bekuar, neve kemi dhe përgjegjësinë që t'i ndajmë këto bekime me të tjerët. Pali thot, ndihmoni ata që janë në nevojë. Në fillim thot ata të tuajt, domethënë kishën, pastaj edhe të tjerët. Mos të harrojmë se sa të bekuar jemi dhe mos të harrojmë që Zoti ynë Jezu Krishti dha jetën për gjithë secilin prej nesh, na bleu me gjakun. Paqja dhe hiri i Perëndisë qoftë me gjithë secilin prej nesh. Zoti ju bekoftë dhe Zoti ju dhënë të paqe. Zoti ju dhënë qetësi shpirtërore.